Ditën e premte, në ora 11 në hotelin Mediterran në Ulqin, Shoqata e Gastronomëve do të organizojë prezantimin e gatimeve tradicionale vendase. Në këtë prezantim do të marrin pjesë kuzhinierë më të njohur, të cilët do të përgatisin gjell tradicionale. Po sa kemi themeluar shoqatën e gastronomëve të Ulqinit, bëhet fjalë për një mbledhje në hotelin Mediterran që do të bëhet në ditën e premte, në ora 2 do të jetë hapja. Do të prezentojmë ushqimin tradicional me ushqimet që kemi bërë të parë tonë, nëna tona, gjyshe tona dhe do të marrin pjesë rrethina me ulqin dhe me kraj. Do të jetë një organizim që besoj se kemi bërë më parë, do të jetë një organizim që mendojmë se është e qëlluar dhe para festave që mendojmë para të një majit, që do t'jenë festa një majit, kemi edhe do musafir, kam e qenë edhe do televizionet tjerë që do të vinë atë ditë, për fatë keqë kam e qenë dhe me thanë hapja vetëm me ftesa, jemi të kufizuar, nuk mund të bëm me thirje për krejt ulqinin që mund të marrin pjesë në organizimin tonë, por besoj që do të jenë edhe rasti, do të kemi raste tjera që do të bëjmë edhe organizimet tjera më shumë edhe do të jenë më gjensisht edhe më gjersisht. Ju njohim juve si një kuzhinier të zotin, do të thotë çfarë prek dora juaj është art. Do të kemi atje mundësi të provojmë edhe gjellrat të cilat ju do t'i përgatisni. Po, un kam pjesën e ulqinit, do të thon normal do të përgatis peshkun ka pa ma, do të të prezentojmë japrakun, piten me kase me vo, ullirin, bojnë e ullirit, bamjet, dhe kështu peshkun shtis që për para përshkatarët tonë, kur kanë qenë në detë ata gjatë pritjes rjetave, gjatë peshkimit, kanë nesë votrën edhe kanë pjek peshkun atë, është një traditë moqë me ulqinit, që kanë preferua, kanë bata. Po edhe ka me pas edhe ushqime tjera, si thame, si e tregu më partë rrethinave të krajës, e se stanë. Nuk do mbojnë sigurisht të spiqja, lule shega këto? Po, po, por i kemi ndarë. I kemi ndarë, dhe me thanë, jemi 15 kuzhinjerë që i kemi prezentu ulqinit, nuk kemi vetëmi, jemi shumë, që gjithë kush e ka atë zonën e vetë edhe atë pregaditjen në mënyrë të vetë se kush i ka përgatitë si janë përgatitë për para. Keni paralajmëruar që atë ditë do të marrin pjesë në doshta edhe në zanësit e qendrës shkollore, vlazrim, bashkim, ato të cilët janë duke ndjekur shkollën e zënatëve? Po, po, kemi para pa, por jemi në kontakt me shkollën vlazrim, bashkim, ftesin ja kemi që, dhe me siguri kemi me pas një, me një numër të kufizumar, por pasi jasë si kemi lanë anasha janë, ata janë pasartit, ata janë që do mos do dhe tjenë të. Për faktikish, kja shoqatë dhe kja bëhat fjalë ma te për këta, se për ne, se do të bajmë edhe shkollën, do të bajmë edhe mësimet që mund të afrom të ulqinit dhe të fëmive tonë, që e kajnë me zemër dhe me dëshirë gastronominë, në kuzhinjerin, që me fillu, mi hapë këtë temë, mi hapë këtë qeshtje, që ishë një munges, me ndhe unë shumë munges në Ulqin, si zorisht të gjesh një kuzhinjer, për në sezonin turistik ishë shumë zor të gjesh një kuzhinjer. Kështu ishtë kja, e kemi para pa që nëse në shken krejtë mirë, që të themelojmë, punojmë me shkollën vrazim bashkim, që të hapim një... Bëhen disa trajnime, apo? Po, të hapim të bëhen trajnime, që i gjash mujorëshe, ose sa ishte lejushme, që mund të punojmë në mëndzënsit, që mund të i prumë, që mund të qesim në rrugën e tyre të duhur të gastronomisë të kuzhinjerisë. Senat Mollakraja nga Shoqata e Gastronomëve, për ndryshe, mjeshtër i rralli kuzhinës, shprehet se përshkak të situatës e krijuar nga COVID-19, numri i mësafirve është i kufizuar, por a i shpeson se në të ardhmen do të zgjerohen me aktivitete, ku do të vazhdojnë me prezantimin e gatimeve tradicionale
të komunës së Ulqinit edhe zonës së Krajës.